punimet e dysa miteve në cilën një koqiri ishte Tirana, tashmë kanë përfunduar. I paria ishte për Ukrainën, një summit ku mblodhi liderët e Evropës juglindore, në cilët u zotuan për luftën e kundërlishme dhe dënuan luftën e kundërlishme të Rusisë. Me një deklarat të përbashkët të gjitha vendet e Evropës juglindore u bashkuan për të njohur pra kufit aktual të Ukrainës së vitit 1991, duke kundërshtuar këtë luftë dhe agresionin rus. Për më tepër, në këtë summit, ku vlen të përmendet, është edhe pritja që u bë presidentit Ukrainas, i cili për herë të parë mori pjesë në një summit të tillë të organizuar në Tiranë, pra ishte edhe vizita e parë e presidentit Zelenski në Tiranë, i cili i dha edhe dekoratën më të lartë shtetërore kryeministrit Edi Rama. Në këtë summit, po ashtu pra Kosovën e përfaqësoi presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila nuk deshi shumë që, themi kështu, të aprishte protokollin e gjithë ngjarjes dhe të fliste për temat si që është njoja e Kosovës, por që tha dhe shpresoi që njoja e Kosovës të vije me fitoren e Kievit dhe Ukrainës. Të gjitha shtetet u bën unanime për të dënuar këtë luftë të Rusisë, mirë po një pikë e deklaratës së përbashkëve të liderëve të Evropës juglindore u kundërshtua nga Serbia, presidenti së cilës kërkoi që ta heqë pikën për sanksionet ndaj Rusisë. Dhe këtë arriti ta bëj, meqense në publikimin e deklaratës së përbashkët një gjë e tillë nuk u përmend, pra nuk u përmendën fare sanksionet për Serbinë. Gjithashtu samiti i Ukrainës vlen të përmendet, është edhe një konferencë përbashkët ndërmjet liderit ukrainas dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Lideri ukrainas kërkoi pra një bashkëpunim edhe për prodhimin e armëve nga vendet e rajonit dhe kërkoi mbështetjen, sepse sipas tij, nëse Ukraina nuk do të mbështetet, atëherë Rusia do ta zgjerojë konfliktin e saj edhe në vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe në vendet ku ka pasur ndikim Bashkimi Sovjetik. Ndryshe nga herave të tjera, pra ky summit është mbajtur në masa të rrepta sigurie, kjo për shkak të prezencës së presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski, i cili konsiderohet si një personalitet me rrezikshmëri të lartë pikërisht nga kërcënimet ruse. Summiti i dytë është ai i Ballkanit Perëndimor, pra ditës së sotme, dhe ky summit u përmbyll me zotimet për zhvillimin ekonomik të rajonit dhe mbështetjen që Bashkimi Evropian i jep vendeve të rajonit me një, si që është përmendur, me një buxhet rreth 6 miliardë eurosh, e që përfshin një periudhë kohore prej vitit 2024, nga vitit 2024 deri në vitin 2027. Ky projekt pra ndohet për vendet e rajonit dhe sigurisht që e rëndësishme është të hiqen barierat tregtare që të ketë një treg të zgjeruar për gjithë vendet e rajonit, që pak a shumë u përmend edhe mundësia e lirimit të procedurave doganore ku prodhues të ndryshëm ose kamion të ndryshëm të mos presin gjatë, por gjithashtu është u përmend si e rëndësishme edhe cilësia dhe respektimi standardeve të Bashkimit Evropian. Kjo ishte e gjitha nga këto dy samite, ndërkaq një kronik të zgjeruar të zhvillimeve gjatë këtyre dy samiteve do ta sjellim për edicionin e lajmeve të orës 20.